Ej, qështu na u ka rrëzu sot e ka za gjumi. Po qa gjumi, Pasha Allah, Zotin, po. Ja, o tita, ja fut një kot, Se bo po be zotin koto, Gjëms. Ha? Se bo be zotin koto, vlla, se ti ishe aktive, Pasha bllokoshe Allah, zonin e jam po ngriqa nesër mëngjes më ka zënë gjumi. Po si u bo masi që dulëm gjithë, ty vizën, në shok. Masi që dulëm gjithë e fike. Po intrigant. Si e fika? Po e fike live-in, o dha, dulëm gjithë e fike live-in. Pasha Allah, unë jam ngrit në 8 të kam frik live-in fare. Okej. Kur dola unë për live-i që ne dhe ma te ti, pse hape komente ti, pse hapshe mbyll sezonin ti kur doshe me fol në telefon krah tjetër, ti si zu gjumi ty? Kam Mos hapur e dy roj. komentet e. Ore le tani zonin, kush hapte, apo e hapte në i aty, kene i kështu në i roboti aty. O e kanë porosit, o tit e kanë porosit, se Mashtrone, mashtrone, Kemi shajt me njerëz që një Rë ditë e shpije kanë nuk porosit. mashtroje James Bondi, rë. Mos u bolle ti intrigant në në modër, bu. Për zotin, kam pasur respekt pa fund për ty. Nëse rë. ka bënë moderator, çi ke moderator? Tela thot me komentet e kena mbyll ne. Thot. Vele ty në vizë, rë, pse po të vuna, po ynë ngoj tim, o James Bondi do të bëjtë mbyllë shpicën, jo TikTokun, rë, të shpicë. Po të lërmëroj. Sillu mirë, rë. Më timi. Se jepë tha mesazhet forta ti, ja kupto, maj fjalët aty ku jep mesazhet. Po të lërmoj, shok. Ditët e re me gjoba. Iki Jo, la s'ka gjoba, pizzeria, Po sillu mirë, shok. iku la pizzeria. Këtë timin do ta lidh tani. Timi, 312, 321, iga 321, par zotin iga, po, po nga trok. Kego me Për shaka, më filloni me kështu. po që E, ja, shajëm kështu, po. O Rud, a shikon, a fillu presione, ore që jeni bërë gjithë Christ, Ore, kisho dhura pastaj. jeni bërë gjithë fort alla, po uleni çik betin alla. Ol, thëjke çuni, Te... Jam balio. te live i Jamesit nuk shaj. Po si dal ko me të shaj tën ditën e tën natën. O James, ata Ha. bëj pyetje vlla, për zotin. Tani atë pëlqen o vlla se vetë unë dali keq e buse, se për ty do të këtë gjorë, shok. Ore, ti Për fol zotin. vetëm mos bëj intriga. Nuk bëj intrig më vdek familja, për kokë Në fëmijëve 10 nuk minuta bëj do dal, intrig, ta dini. Tani, mua bejte është tu, shok. Mua bejte o këtu, vlla. Më thuj diçka ti mu ma lilo, vlla, se nuk që logjika. Një sekond një herë të pyes çuna, do ti Klajt. Jo, i sekond t'japi mesazhi, herë, unë edhe fut Klajt. Jo, jo. Klajti do me u fut live. Jo, Jo, i sekond t'japi mesazh unë Po na gjë. për të bërë live kështu. Jo, kot. Tani t'japi mesazh unë, ka mundësi gjë unë, vlla. Po. Ore, jep mesazh, jep mesazh për mua. Bravo, për ty e kam drejt për drejt në tekno, se për ty do të shok, ky jo më shok, ky jo mu në shok. Nëgjove. E morën në telefon prit pak. Ja, e morën në telefon. A do e shohësh telefon, a do ngjesh muhabetin Do ti ja bëj apo? do ja bëj dhurat një iPhone që kur të futet në TikTok mos të marrin më. Ku va Rudi? Mos ti punoj. Tani mo. atë O Rud, flas a vesh unë, më futa. Fute Rudin, fute. A të flas unë gjem se jo? Fol, vlla, fol. Ore, folte. Ngjo tani o James Bondi, se tani ti jep çdo gjë vllai, ti jep çdo gjë, shok jep mesazhe, jep kështu. Tani, e respektoj o vlla, menimin e Klajdit, Klajd Kurtit, unë e respektoj o shok. Mos fol se është Olti, Olti s'do që të futet. Kur të futet ai Pa, merr vesh jo, vetë, jo, valla. Ju keni e, live e, tuaj ma valla, jo. unë si marr vesh. E maj unë përgjegjësinë të Olsi, vllai, po unë po e përmen as po e ofendoj Klajdin, as i gjë, e respektoj vlla Klajdin, menimin e Klajdit që thot. Kur jam me James Bondin unë, nuk shaj thot. Klajdi. Unë iki, edhe po shaj, Ti qa unë bo? live fin iki. Po. Ç'pun? Prit, prit, ti qa bo? Ti si ko e fut kastile Klajdin o shok. Më shajet mu nona, i shajet Semit nona, i shajet Olcit, i shajet Klevisit, i shajet tjetrit, tjetrit. Ti si ko e bo kastile ka gjo vlla. Pa ja, që kastile po. Po qa jo kastile Olce bur? A të fol seriozisht o tim, je të fol seriozisht ja Mos valla po vdek nona jam të fol seriozisht për kokë fëmijëve o vlla. E po ik pa Bëj dil. pen Allah. S'ka lidhje James më. Në gjove. Ik dil gjithu. Dalla, gjysmat. Kam respekt po ti po mos mi bën mu do mua Petra, se më rrot kari për lafit mua, budalla. I kam qirë rob TikTokut dhe kush e ka bërë TikTokun? I gjeni live-et tuaj, ne futim për live-et tuaj, mos na çani trapin për live-et e tjetrit. Çfarë doni me live-et mi valla? I valla, futeni për live tua shani, do më shana familje, shani me çfarë doni valla, me prake, me fisë, me çfarë doni. Ç'pun kanë me live-in tim, valla, live im është live im. S'ka lidhje o ti, mo. Ol, cika, ol, qa, qa. Atë shoh. Aman, se po, po pse ka timi gabim është? Po s'ka lidhje për tani atë ai është Tani e ma tjetër vlla, unë në gjë Po, timin. nuk e nuk e ma ai e bë po ai Gjë tani që o vlla. shoku, no, Po ti ma të futa unë ty këtu tani. Gjë vlla. Po, të pra, futa unë foli ty dy këtu. llafa, Ti më mund të shash mu, mund të shash Semin, mund të shash Elvisin, mund të shash këtë TikTokun. Çfarë të bëj unë? Po, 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 Ti unë çuna, thjesht, po, po, e drejta unë e kom ime, gabim, e vlla, drejta okej, ime unë e është kom me gabim. hip. Jo, jo, Kjo e drejta menimi ime im është është, me hip. s'ma ndryshon asnjë njëri. Po, kjo Kjo është menimi im, o vlla, secili kaq ka maro. mendimin e veta. Dy llafe i kom e athonë, vlla. Po, po, të shahet tjetri o shok. Olco, Mirë ata është, themi diçka, vlla, shok. mirë është Ata mos themi më fut diçka, për unë. çfarë ti. Më jepi përgjigje të lutem, Olco. Po, Unë të fus në live ty, okej? Edhe ti më thu, ti e shpreh shumë bukur, ke respekt për, për me, faleminderit vlla. Thu, në live-in e timit unë nuk shaj, pse s'ka mundësi unë o vlla me ndalu këtë shajt me pra. Desa ti ke respekt. Ke mundësi, asë mundësi e vlla, s'ke. Ka i Asë kjo, mundësi. pra. Okej, Po vlla, po, s'ka, okej. s'ka respekt për shumë njerëz që kanë pas që që Okej. kanë bërë 1 milion të mira vlla, s'ke kur s'ka mundësi, s'ka mundësi vlla. Po, po, Sepse okej, me noti- Me noti se Jamesi me pas mundësi nuk e bën. Po e ka i mundësi, po mirë pak të më s'ke pse fut në live më shumë. Po e fut live se kanë ngec aty e vlla edhe i nga halli, pse është s'ka lidhje. A, mirë, okej, pra ju flisni si mas shuar. Tani- Kjo menimi im, o vlla, nuk e ndryshoj, ro, pse për ty do? Okej, Kjo po, menimi okej. im, o vlla, se shoh. Se, se cili di vetë mendimet e veta, bro. Mm. S'ka lidhje fare. Po mirë, o vlla, kjo, le t'jem o bë, o blo, le t'jem o vlla gabim, kjo menimi im është. Që të bëj? Kjo menimi im se ndryshon njëri dot është. A se ofendova, a se bona, vlla, ka mundësi tjetri është. Tani nëna u shante, tu shajt me klaj, dinoj në irin të mante se irin. E si del ky muhabeti? Ose më foli llafe e tjerë burr. S'ke pse ri se irë. Për besë unë kam qenë tani kundraj sharjeve e kundraj atyne që futen me qëllim a pa qëllim. Shife, problemi është që këtyne personave, këtyne personave, s'duhesh me ja dhonë mundësin mu fut me shfrytzu rastin edhe me ofendu ose me shaj dikon. E boni ky të prit tani se foli tjetër timi është e pirsi se moqet nga Aleksi mbu të Semi tani vlla. Jena dakord me këtu. Vazhdoni. Vazhdo se më sorry. Unë kam thonë tani herë që njerëzit, njerëzit që që futen të live i dikuj edhe shajnë, mu me ndodh ajo unë e mbylli live një kësë krejt. Pa marrë parasysh kush më pyetje. Po pra ha, pa të mbylli i ikër shok. Atë bën edhe Olsi. Po këtë pra thash edhe unë se s'thash në gjë të madhe jo. Këtë i thash shumë bukur. Kur e ke mundësinë vlla, ka respekt i iqë shok. Ja thu dy Unë- llafë, ose unë sot kom publika fol- thuj llafë shok. Sot kom fol me një shok, sot kom fol me një shok, më një orë e gjysë në telefon, se jena ofendu të një live, keq nga një person që se kena prit asun asaj, Se nuk dole ti, orë më shajti për vete. edhe po, ishim, edhe ishim të e analizu pak këtë ofendim, o kupton. Për be Zotit është qëtë në pozitë keqe, a kupton, njeri sepse kur t'ja bëjsh respektin pa ja pas borxh, minimumin që mundet e bo personi tjetër, mos me tu ul ose me ta bo gjysën e respektit që ti ja ke bo. E me dal, e me bo memo apostafat me njerëz të nivelit zh, ajo është pak e pa, pa pranueshme, o kupton. E kuptoj unë, e kuptoj. Do t'isha të fol me qatë shokun, se pak a shumë jemi edhe të nivelit njëjtë, edhe më tha Osem, po me kone pat. Unë i thash për besë nuk e di. Po tha e pat me mua e me ty, kush ka karakteristika tjera? Përveç atyne, përveç meje edhe teje që foli. Kështu që ka herë është mirë mi anashkalu, me ik, mi mbyll live-et, sepse tani po hin po shan njoni, e shan tjetri, e tjetri, e tani ma shumë t'jetë hatrin ata që pi përkrahin, që pi ju dalin zot se sa ai që shan, a kupton? Se ai që shan nuk ka vlerë, por problemi është të do tjerë që e përkrahin, o vlla. Që i dhojnë, i dhojnë kuraj, i thojnë, hajtë mos ta nisëm ki mu mrapa. Po s'ka pjellë noni që i del zot dikuj na kur më shan me familje e me, me thmi që mundet mi dalë mrapa dikuj, o vlla. Mira, mira, as bëhet fjale, po, normal është. Po ku di gjë mu, mu sot s'më ka pëlqy, o vlla, boll respekt kom për to. Po sot s'më ka pëlqy, qa e mund tani, tu na shet Klajdi, o vlla, të shko jep pa te, vjet gjumë myll live-in, o shok. Vjet gjumë myll live-in, o vlla. Prit live-it aty, erdha tu net, tu bo ma be për, tu bo gallatë, ty del put tjetri tu shaj, për për kujt tu shajta unë? Sot? Mu këshu unë këshu e menoj për veten time, o vlla. Bë, a për më zonin ishte zgjutej. Apo ja mbyllën live-in moderatorët, edhe live-in ja mbyllën moderatorët, të zu gjumim live. Parë buzës o Gjemsi, kategoria diamantit, bluar, atit, ujku shiaku, që janë këto? Kërë seriozisht më thot më. Alerca dhe James e kanë fut kodër për këtë muhabet se s'ka lidhje Jamesi fare. Kanë fut këta, se kështu është. Dhe i ka bërë. Edhe ai i shkreti s'do që të futet me të shajtme me gjonat e bërë edhe hajde. Tu e detyru, tu i shku, tu i rrit kari, se ç'lidhje ka Jamesi, Jamesi live-et i ka bo për qepër, po s'ka përzi kurrë në këto Po muhabet. prej ka bo më rol se bu, po mu Po, shajt pra, mu po s'u familje, ore. shpërzie, po po vje i byth shirë të përzier, shok, s'ke çfarë i bë. Pas e thu se s'po se s'du të shahet, më shajnë të bëjnë, edhe ha, nga ha, nga sikleti, apo s'ka lidhje Jamesi po në këto muhabet. Po pra që taksirati ka mu unë kështu e menoj më vlla. S'më del log- logjika të A qomë vlla. hapën me 1 000 000% që s'ka Si pikë kuj bëhet lidhje. qefi më shok, se Po si qa kena bo. qefi, valla, se s'është Jamesi, ashtu s'ka pikë lidhje Jamesi me këto muhabete. Pikë lidhje, valla. Thjesht nga sikleti, nga ta kupton kush e Po le kupton e t'je mër vlla djali keq, le t'je mër shok. Kjo menimi im, mër shok maro filmi. E zot bire marë, o menimi im, o vlla, nuk e përtyp, do të kaq. S'kom se të tjeri tjetrit, ate që kom për t'ja thoni, ja them vlla. As e shajta, as e ofendova, as e bona, as i gjë vlla. Kështu mu duk mu, shok maro punë, vlla. Unë po t'jem, po ta kem respekt, si që kam respektin të Gjemsi, t'jem e di këtë, qaj, qaj Gjemsi myll minimalja, mos me heqe myll fara të live, shok. Jo të Po netër, ku të shok. shaj, ku të shaj ti ty? Ai ai ishte të Sot diskutuari shajti, me atë, vlla. ishte të diskutuari me atë, valla, dhe ti e the aty lloj fjalë, s'ka lidhje fare, çai ishte të diskutuari me atë. Ai e mbylli live-in valla, e mbylli atë zonin, Po, vlla. ai s'da i deshta me O, heqin fillim o, edhe të bëjë. o, Olco, diskutimi im me Klajdin ishte këtu. E i bona pyetje, sa vjet kena Angli, tha kam 3 vjet, e ngjo? Pe ul pa gjo, jo tha më bëjnë intriga, më bëjnë gjonat, edhe i them una. Po leja më burse aty ti intriga Se i kam, bëjnë të gjithë aty të bërë, ai është, a thu, a kupton sikur është në në i Po boss pra dhe unë droge, kom ai 6 dhe vjet shoku me Klajd, po i s'm ka bëjnë prek intriga. njëri me dorë, a kuptotimin, se se kam bo, nuk Po shaj po milet po pa s'do lidhje. të flas fare për të, po Ti jo se jam trim, po s'shaj milet, o vlla, takoj edhe dhe shqipesh më rrugë. E kuptotimin. Po po si rënë qafë njeriu, s'pret kush me dorë, o valla. Po e Po bën pra, vetëm për me këtë dorë. po të them edhe unë. Që po të Dihet them? ai më. Po i rënë qafë Këtë me i letë, thash edhe unë, o shok. S'bëhet Se fjalë si që thash s'ka një gjë. Kujt do, kujt do t'i bish në qafë, sa ka të më nuk do të më. Po këta janë mësu kështu e po i kanë, kanë hongër në i të rrafë, në kështu edhe kthejnë hama se ka që ka, vari ka, jo parasysh. Me i traf me e kanë kalu këta, se kur unë si të rrifesh një herë, dy herë, vëllai varikar, të bëhet, të bëhet, të bëhet normale, pastaj s'e ke problem, më kupton. Të më rrafin varikar, e shumë ta ja do më rrafin, do, do më vinë gjumë, do të çohem prapë nga gjumi, do të çohem nesër, sa të marrë vetën. S'ka dalë njoni me ja u thy noflat fare, me ja, me ja heq këtë dhomët nga, nga goja. Me, me i ngel goja kështu që mos me fol mo. A kupton? Po ka pa lidhje, bum, bëjnë intrig, bëjnë intrig, bëjnë intrig, bëjnë intrig, Po ok, më se bëjnë bongën se intriga, bëjnë intriga. Pas ka ma bet tjetri, s'kena buk me ongër, olë se do merr dy njoja me ne, a jenë të rezi që e du thonë ashtu. Bëjnë intrig Sami të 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 fal lek. A kena biznes? Sami të fal 100.000 euro, shia më. Kena biznes ne edhe lajtë se o tu na pret tjetri në besë, ashtu. Edhe mund ta dyshosh e mund ta bosh. Po që tu thonë olë se bu. Të janë gjona o shok, për zotin. Po ta dishe, do ti, se ti je çun e ziu do ti mo, se s'du të flas hapur. Ai, ai Jamesi s'ka pik haku as hile këtu, vëllai. Pik hak e hile s'ka. Tani, a kupto, unë vëllai i shoh të mirë, që nëse e duan Jamesin, Mirë më sa më më fort. Okej, më jam dakord, jam dakord me me fjalët e tua. Samin, nëse unë e du Samin, e respektoj Samin, kur është kur i shkoj ke live Samit, me pas i 100.000 hasme, unë nuk shaj asnjë. A kupton? Po. Asnjë nuk shaj. E ke parasysh? Po. Nëse e respektoj. Tani e vëlla, ai Jamesi ç'lidhje ka apo tani? Ai prem besë tjetër, vëlla, s'ke çaj bë. Okej, a prem besë. A ta bëj unë një pyetje tani dy Olso, se the je djalë i zgjut, a ta bëj pyetje unë. Po. Kur ndërkohë, kur ndërkohë unë them kam respekt për ty, okay? Unë vazhdoj shaj, vlla, shaj Semin, shaj Klevisin tani, okay? Ti, ti si Olë, pse ri neshtje ti, ti pse se thuj fjalë, ose mbyll live-in, ti pse se thuj fjalë, vlla? Pse ri neshtje ti? Ti pse ri neshtje? Pa këto gjona, vlla, po unë e di që s- Po qa si ke pa mër bua, do me na bolle ti budalla tani. Për zotin se kam pa, unë kam pa vetëm kur ke qenë tu fol ti me atë. Se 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 di fare që ka qenë këtë muhabet. Po sem, po fole pse s'flet ti ose? Se kam pa live-in. Do të ty të shajt, o, Kom qenë, kom qenë unë, kom qenë aty. Po pra, ka net neshtje. Po isha edhe komente unë. A ka net neshtje, o Kam pa, s'kam, kam Po marrë problemi, fare, problemi është, dëgjoj, problemi është që unë mendoj mendimin personal që Jamesi e mendon që po po e nxorë se po nuk e futi, do del do të shan edhe James qysh më ka shajt mua e Bravo, bravo. e Olsin, a kupton? Shumë thjesht Mirë, marrë më le të shahen, o vlla, po kaq sa S'ka, gjoj, o vlla. s'ka Jamesi kush I e di çfarë mundësi e raporti ke, o vlla, i mundësi e ke, se nuk je i varë militar, o, nuk je i varë militar që duhet të rish pa tjetër më live, o shok. S'ta ka mbyll asnjë gojën, Po, po, po. ke pistoletën kokë nuk flet dot. Mu nu me rujt atë, për hajde më t'ikin punë vetë, se s'pun ka Jamesi, Jamesi sy live, kur hy live, hy në herë, kur është që s'ka çfarë bo. O vllai, nuk them gjë unë, atje mër bua, kuptotimin e kam, ha, hyn live aty. Është djalë i keq, vllai, me pak fjalë është djalë i keq, shok. Ai Po me vlla, qim, mu me qim shajtën rrok mu sot, o, Olco. Po vllai. Po vllai, ai ai është djalë i keq, ai ka shaj, ka shaj edhe tipa, shok. Ai sha, ai arma, arma tip më e forta, shan, a kupton? Ti mirë i the, shok. Ke 3 vjet këtu, rri ha bukën e shtetit dhe të del e sha. Po dhe si gangster. Po mos bo si gangster të paktën valla, rri mbaj vendin tat. Se gangsterët nuk hajnë bukën e shtetit, gangsterët rrezikojnë jetën. A kupton? Tani ai kët kaq kaq kapacitet ka, valla, s'ke çfarë ka ai më, po ja, ai do dalin nesër do shaj prap. Do shaj, do thot në llaf. Thot çfarë do e valla, kupton? Ai rritë me atë tjetrin tu na shaj, na kupton? Dhe botës si zgjut, kjo po s'di gjë. Si s'di ke gjë ti? Ti e fut atë. Prit një sekond, po ti o tim seri, le më pse o që mërë bu, ti i për, o shok, në gjojerë, në gjoj, ja kam thonë edhe Semit, ja kam thonë, ja kam thonë edhe Semit, ja kam thonë si o, gjiganti i bu, qa përgjigje t'ja po ty, o. I heq Dole, vëlla, i heq, i heq pinjollin, nuk Sova i heq pinjollin. dallaveren ku ishte dallaverja, vlla ika unë, u zhduka. U zhduka më vlla, se s'më intereson mua as audienca as i gjosha. Po qa audiencë vëlla, po po s'kalove mirë, po s'qe, po s'qe me shok që të Po nuk e respektoj, po di, qa më ka nuk me e do di. audiencë, më. Po qa ka audiencë, bro, audiencë. Audiencën e bo me, me shokin, me miq, me gallat, vëlla, jo me të shajt me garop. Se të shajt me garop dalin nga hunët i ditë. Bravo, po. Po, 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 që s'kena bo më vlla i tani e bua, kupto timin. Po si kena rënë më vlla të tjerëve, në qafë se dhe mu do vishni, një ditë do mi thyni dhe mu të rritë, olco, më vdek nona nuk lej rob pa taku, o shok. Po, po, i rem qafë miletit, Pa dhe po, më shallahu të që se timi ditit ruhet në një, o shok. më Për të këtë dobtit, notë. po i rem qafë dje se të vjet dita, vëlla. A kupton? Po edhe më të dobtit, jo njerëz që kanë mundësi e gjona që të ngrejnë kur të doj kari. A kupton? Kur ti doj kari të ngrejnë. Ua vllai se cili kështu e ka si po si ti doje bo lajmin e bo jetën. Është ajo, ma, se ndryshojmë dot. Ai bo presion mu tani në privat, do të marrë mend ti nesër, po çfarë të marr unë me nesër në rrot kaj, se unë ngrej Pederast më, mos jam marrë me ty. S'merrem me ty se ti je pederast, çfarë më u marrë me ty ti je bukë shkelës. Ty kush të ka dhënë bukë e dale ke shajt. Çfarë më u marrë me ty? Ti je varikarin, ti je grada zhë, çfarë të merrem me ty? Çfarë më u marrë me ty është turp vëlla me shku në burg, kur të marrin vesh në burg për çfarë je, për atë bëll shirin, po i ka O turpë, më vdek nona, o turpë, I shok. ka më thënë mu le fëmin ti, po i legen. Për zotin, o turpë, më Le vdek fëmin, nona. le fëmin ti pa bab, 2 vjet, 3 vjet për i bëll shirë, për i legen. A kupton ti, është turp me shku në burg. Unë, për ty, o varikars, ti më bo mu presion të rrot kajë, ti çka të bëjmë, ka ta fus kokën në hale, më. me të pas tek e tek në dhomë, ta fus kokën në hale, gjithë ditën në hale ta marrë kokën. Nuk e di, o shok, nuk e di, o bishë. Ore, në prapë zoti nuk mahet o çuna, nuk mahet audienca, o vlla, nuk mahet audienca të shajt rob të tjetrit, o shok. Bo Nuk presion. mahet era audienca, o shok. Bo presion ti, ke gjyt për 100 euro në burg, për i pako kafe, ke gjyt tjetrit më mrapa krahë. Bo presion ti, rrot kajë. Fut ato zhapika të na shajt familjen, rrot kajë. Kujto se harrojmë ne, kujto se jena kështu tipa që harrojmë. Do dhe më u fut live. Kujto se do do u marrë me këta si që të futesh live më. E, O vllai, këtë njëjtin gabim që ka bë Jamesi e kam bë dhe unë, o vllai. A kupton? E kam e kam majt, e kam majt u mënu me ishte këtu mos me shajt babanin, mos me shajt profesori, tu u mënu gjithmonë, gjithmonë, a kupton? Ti Po fol. jo, është, po jo, është, se s'ka, fa- edhe familja babale si soj është, si familja ime, si familja tjetër, si tjetër, ta kupton? Po tu menu, ha mos me shajt këtë, ha mos me shajt atë, po ai po të shajti, sha këtë, sha atë, po të shaj, aty po i hakari. Kur ti vi momenti, e merr atë që që meriton, a kupton? Po jo me bo burg për pederasta, e burg. Valla dhe dynjoja ta marrësh vesh për çka ke rënë burg Po, dhe unë vdek zit shërëp me tani, la sektorin, Bo o mu shok. presion se i thash unë James mos e fut, mos mos e fut vëlla, se jena këtu bashkë, po ç'a ta fuzësh ti? Ta fuzësh të shaj ti, të shaj timin, të shaj semin, të shaj mua. Jo vëlla. Të futet vet, ndaj vet na shaj, pa ndaj gjë. Se marri përgjigjen, edhe ai, edhe është, jo përgjigje kështu. Me të rrafme, se me të rrafme kam marrë punë, si e për të rrafme. Unë e kam thënë që në fillim që si e për të rrafme, jo. S'rrivet. E, rob t'jash. Nuk është për të rrafë, më vlla, si i rob që rrithet, unë mund më rrafë, vëllai, nuk dal nesër me bo si karder, vëlla, pa marrë hakun, rri në punë time. Dhe si i po. Kurse ti ha dru, s'del as nuk gjuh, Po as rëp nuk shtëpia me mu një as jatë nuk si gjuh, lojës si mu po, rrap në hongre atë dru, gjendje qia hongre rëp nuk dru, kom ftyrë o shok me dal rëp. Për zotin. Valla nuk kom ftyrë o shok. Për zotin nuk kom ftyrë o shok. Me thon drejtën e zotit. Po, vëlla. Tani Jamesi në jetën e vet, në hallet e veta, tu tu duru i rrot kare, ja kupton. Tjetri në jetën e vet, punët e veta, tu duru i rrot kare. O Klaj, mos na çaj kari me mesazhe private se degjeneroj. Po degjeneroj me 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 dajak, jo me me fjalë, se s'ma kari për sharjet e tua. Po, Po, ai i shka, kare. shika, sha. A kupton që sha, jo, sha Semi, vëllai Semi ty çka s'ka mos t'i përmend, se s'kam qejf me i përmend, pas s'du të flas për këto gjëra, po të ka respektuar shumë. Edhe më i keq e të jetë Semi, ti nuk të lejohet, ta kam thënë dhe privat, ty nuk të shkon vëlla me e bë këtë gjë. Nuk të shkon më shumë, se të ka respektu ty, të ka respektu X e Y, s'du me fol, se s'kam nevojë me fol për këtë gjë. Nuk të lejohet është shumë. Ti Po ti prap më mos jo të gjys njeriu nuk i as respekt asgjë. Durak, o Durak, e di më bro, e di po ç'a më Po bë. qa se o vllai Semi, Ore ma Semi është vdek nona o O turp më vllai pasha. Semi është majt majës o vllai me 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 gjithë terezit, a kupton do prish terezin o vllai, a kupton ti se është turp se me e gjet sot sot me shku me e vra dikush, e hajm neve që ai ka shajt. A kupton? Gjithë neve që na ka shajt ai, vin na marrin neve na na vënë para përgjegjësisë. A kupton? Krejt, krejt që ka shajt po thojnë me bën kjo, bën kjo. Na kanë telefonat, na e kontrollojnë çdo gjë që kena bë. Me e gjet gjatë pallën e karit, a kupton që se si hyn puna s'dreqet. A ke parasysh? O Lacian, Llogarisni ca gjona, llogarisni vëlla. kam kam ca makina me të pru atje te garazhi me t'i parku mi shit. Tash ti do merrem veç me vrasje, s'ka më reklama. Pau, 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 pau. A në çdo lloj gjone do e prezantoj. Me vrasje. Kagrau. Bëjnë ai reklamë vllai sa e sa është sa është me pastru kështu. Me pasu rob, 12.000 lek, 12.000. Gjana ka gjë. Edhe do të filloj të t'i bëj video shumë, ju prezantoj me gjujcat e mi, me killat e mi. Praf mushet arma. Na rrëm dhe kaj, bo Qa kështu. rrohet leshi. Bo dhe presion. E, pe, fatushe, nuk hesh të makun të jam famoz. unë. Kaj, kaj, unë si për ty jetoj 5000 vjet më kaj. Unë ju rri aty në që kam me vërtet probleme reale, rri mes ditës, mes dhënë të kaj, jo ty, rrot kaj që s'llogaris fare se me pas. E, e, oj si qësoj herë bëjmë muhabet. Përshëndetje, Klevis Qela e ty zoti si jetimi, përshëndetje, njeriu më i Përshëndetje famshëm vëlla, ju. përshëndetje, si kalon? Njeriu më i famshëm ju Goç Nazari si të kam, një tjetër president, Përshëndetje o Lacian. tjetër president, presidenti tash ma vjen. Presidenti ka hiqë. O, ç'a bëni sot? Po qa të bëjmë, vëlla, hyrë TikTok për shef, di Po le, buse për shef, një je vjet të rregull ti e TikTokut, bu, ç'a zhap pikat e TikTokut, vinë Jam bëjmë se rregull ti. E, kryeministër, përshëndetje, si je, je mirë. Përshëndetje, përshëndetje, zëvendës kryeministër. Ç'a bëni? Që të marrë me, me do budallaqet njëri që po më shkruan në privat këtu. Pa le, burë të je burë i fort, pas ke qenë burë me 12 telefona. Ja 13 i kum bo se më ka ra në dorë edhe telefoni tina. Po Oh, qa, po Ka qa. ra në dorë edhe telefoni tina. Unë e ulti s'mund përballojmë ka një. E, është ma mirë me mbyll ai gojën, mos më marrë me këtë punë më heq, se tani bëhet nami. Ë, S'kam kam ba mungesa ko një dy ditë se kam qenë i angazhuar në për live në Bërgjona, po ju kam ndjek shumë, jeni më të mirë, ju du fort, kam qef ju po me harmoni, jo më më mërzit. Zoti ta prift Dhe në unë e kam ba Bravo, listën Timo. time, faleminderit se në unë e kam ba listën time si si ke ba ti. nga Kam sateliti, nga sateliti e kum pa, shumë mirë duket. tu kalu më avion? Jo, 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 ka, s'ke dëgju ti që kum ngrit satelit. Por, Po, më. pa në shkjot kishte ngel ty me blet. Po i kum pa do makina, do makina të vjedh në aty të parkume, çka ta me bo me to. Janë qanë këtë njerëz që unë që kanë nërë veç për respektin tim, për zotin. Ja e ke po shumë bukur Lacian rroftë, po vetë inshallah marrë mirë, sa kam thënë ja 30 euro. Po, faleminderit, E, faleminderit. pe, tu, tu, tu bo video, tu, tu përmisuje. Po, tu përmisu, po unë, ene, ene mu përmisu, unë prapë e bëj vetë gjë si budall, që është, jo si budall, po gjë. Po shef, po ai, Ai që na ço, ti na çove lek për tjera gjana, ai morri një makinë dhe e shajti makinën. Ho? Po. Çfarë të bëjmë mafia, bro, a kupton ti? Kush bë Anë te, anë te. Oh, E kishte shajt makinën ai. Në çfarë shteti je? Unë e? Mm. Me të thonë ku jam, thu, s'është të vërtet. Ku erdha? Qa s'bova kjerë? Me F. Po, ata lesht. Po, për veçem të përgatit për dasëm. A di mi kërcy ti? Që që? Nga Afrika, i këcej, i këcej gar, gardhiqet. Ja, Pa marrë, po prek. qa Afrike ti? Pash, zotë mos lavdoj shumë, po qa Afrike, gjoj, ti jesh në u që kene të kesh frikë, ba, turp. Qa fre lungo thoni ju? Qa i gjeti po lungo? Laqan. Ha. Çdo reklam që të bësh so brazervet atë mos e harro vllai. Ja. Shtat, si e thu ti 7 me 2 metra, si e thua të ti? Bure për gurbini fukara me shpirtin. Jo, jo, jo mër burr që thua kameraman, afro 2 metra. Afro 11 centim. E një bravos me centim, aty vllai, aty do të vazhdoj reklama. Afro i herë tu thuj që ta Ja, kapi i mirë. kam bërë këto kohë të fundit, hajde ke gjagja, kam përgatit makinë fort që kam për të bërë këta të semit. Edhe një tre video i kam me, me do thonit Haverit, një me televizit çuna burra goca gra. Pa që shtonë bu ka i gallat, ka i gjanë të të bëjnë për video, në për gjana, Jo, jo, te ma shumë, ma shumë vinë për gallat, ke unë në burë, di. Do të vi, do ta bëj, do ta bëj një reklam une. Kur dush. Edhe do të vi me televizione, se po më kërkojnë mu taku, ju më thonë terminin, ja vla në filan vend. Për zotën po kur dush. Jesh aty bash si më banë Zvicrës. Po si shef se, se, se më 30 makine, 15 kanë qenë djem të axhës mi, e kupto? Po që ta thash gjysën ishin kon makina të vjedhura. Peqinci, Po shif, Po që po kanë qenë. Erdhi Peshinci nga Peshini, me origjinë është Peshinc në Prenjës. Që e të bo? Po Peqinci, Që sheni? mirë. Po çuna, Po lungë se s'ke fol ka po herë. penjere si kaloni, jeta është e bukur. Fol, fol se s'ke fol ka herë. Si jeni me shnet, a jeni mirë gjithë. Mirë, mirë. Si jeti, që thot Brazili? Ej, spektakël fare vlla, po kam një hall të madh. Një pal makarona 20 euro tani vlla, katër I bani- makarona. i bani Italiane nga dekorat. Roma. Po pse katër, katër palë hongre ti? Po betohem vlla, betohem. Ja, hape kamerën, shikoje. Hape kamerën vetë, është. Se unë s'di ta hapa vlla. Si s'di ta hapësh. Shiko çika vlla, një pal makarona 20 euro, tre makarona. Një I paj, I paj. boni, i boni gjinsa. Dhe ja po talte. Po i pal makarona, po nuk janë gjingser i pal. Po kështu e kam u shpreh se s'jemi të një lloje laçan. Çdo njeri ka mënyrën e tij të komunikimit. Pa Lungo. them shakar burr më tash ti mos na Lungo. bash e famoze burr. Po dhe unë shaka bëj vlla. A pra, Lungo. Lungo. aman ma prano ftesën, tash ti më adresën e vogël as më ka bën ftesën I si. doli rryla fytit semit, o lungë të mort men. Lungo. Ha? A më dëgjon? Po, të semi dëgjoj. E ki gabu live-in vllai sonte, se sonte jem të fol qysh me më suportu po nesër gjatë lojës, po ik a makaronat e tu. Po, dhe kena lo, nesër kena lojën e semit, o vllai. Sa të bëj E sem tiki? nesër e ke lojën, a? Kena Po lojën qa e nesër, semit o, sot. A e kariku? Po, do të dëgjoj një luan më shumë s'kam. Bravo. Një luan e gjuaj vlla. Më Gjuje shumë pasi që të s'kam. kryet loja. Po. Kur është loja, sot apo nesër? Sonde, sonde, Nesër në orën 9. Në 9 të Jo, vjen sonde, do të futura. me ca, me ca shteti, ca shteti. Sonde në darkë në ora 9. 9 Shqipërisë. Në Shqipërisë Shqipërisë. më ke aty mua. Sa të kem u ti to i gjuaj gjitha. Lungo, lungo, dëgjoj nena, vllai, kom vendos, kom vendos që nëse e hupi lojen, do e mbyll TikTokun në sekond. Do ta fitosh lojën. Po ku me fitu vëlla, ai ai 3 nivele 50 ai është korona. Me Unë që nda them e ke fitoj me, me fituar, mu me 100 ty për 100. lunga. O lunga me që nda fitoj me mu me ty. Vale. Do marr një kredi unë 2000 euro, do t'i quaj tëra sa. Nesër, nesër e shikojmë na. Nesër e O vëlla shikojmë. ruj që ta makarona, gjuj me makarona në fund. Sa kem aty para do i gjuaj. Do marr kredi për Makarona. nesër. Nesër. Ose gjuj me oriz se ka pa ardhë kinezi te Enver Hoxha i ka pa thonë, ja ke shu dy thasë oriz dhe i ka thonë, numro sa kokra të orizit janë me kaq po vi me të sulmu. Po lojën me ke e ke, me në një të huaj apo italian? Po kë, kë, dëgjon, me një amerikan. e ka. Kë, dëgjon. Ah, amerikan. E, po si Urime. bën kështu të mëdhaja, vëlla, që të Për hapën edhe mua e këto ke kamera. fituar. E ti, o. Ja që e bëj unë. Boje çik se s'di. Po, ma pas ke hek, ma pas ke hek moderatori. Ha? Kjo më të moderatori përgjithshëm unë. Si është si është, jo ke je ke averi, po këtu se pas. O, o se ma ke lojën me të huj apo me italian? Me të huj, me të huj, me një, me një brazilian që jeton në Amerikë. Se italiani e joni. Ish. Si dhe se më? E, 14.300 pikë kam unë. E ne kam për të gjytë, kret kam për të hynë në borxh. O Si dhe se çuna, më bo? unë them i gjë kështu e çuna. Me llafe jo me vepra. E, bravo. Me fal, me vepra jo me llafe. Ja, të kive nonën, tash as njënën as Me tjetër. kapi mapi makarona lungën. Unë i hengra makarona po. Thuaj, Je, tash, Shyqyr, për se më latë vetëm tek. Direkt, direkt. Pa prapë të ngopa. Veç ti me ditë E, se ka poshtë një, veç shtrem. dy, e, gjo, një, dy, tre, Jo, katër, rob të pesë, shtëpisë, gjashtë, të mua ka gjashtë, absurd. gjashtë vetë, Ja, si jene Semi. këto, sa pikë, Një sa doli pikë mund t'ja abu, bëjmë e. Semit në të I gjashtë. grill ato ne. Më fal pak. Në 9 të darkës të Evropës loja çuna. Në 9 të darkës Ej, E, e se kam O, Lugo. mos O që unë hapi Lugo. kamerat, kap Semi kamerat. vetëm, vetëm një i shtu me shit, Hapo tim. O Sam, Ke maru punë, o, o lumë. marova punë. Angjo Ja, Sam. ti që ka mi vjellë krevatin e shoh. Jemi ka të fituar Semi lojën nesër e sigurt. Tu shku me E, grupin Jo, nesër Kush e tha, do kush e të tha? thuat sonde. Oke, një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë persona, sa pikë i bëjmë Semit na, ja kalem Kush tha, mafia tha. Po, po, unë thash o Semi. 3000 pikë do të merr. Mafia, nëse, nëse fitoj, i ki, i ki 10 TikToka, nëse humbi, Nuk i një dua. TikTok i ma gjujt, unë jam 100% i bindur që kom e hup. Kimi Unë jam i bashkë. dëgjoj Jo, ta gjoj ti po, jo, direkt se jo, ta po, fitoje. Po si shit no. Si e Jo, kena unë më? ta gjoj se Osam. meriton se po e Eri ti fiton. bëj një pyetje. O Sam, a do do fusësh, do gjush vet? Ja. Ja, se mi gjen, mi gjen krejt akontet ai. Ke me humb. O çuna, më fali se unë jam Brazil, sa në qa ore në 9 të Evropës? O Ore, Sam, në sonde në Shqipëri, ora 9 në çfarë Shqipëri, Evrope? se na çmendë. o Sam, Sa sa Evropë pyetje për ka Shqipëri. ke me humb. Në rregull. E ndryshe llafin direkt lungu. Mbaj makarona ti teri teri nesër në orën Unë po 9. mbush kartë, po, po blej ca gifte në Amerikun, me ulje çmimi, Me pak Edhe- fjalë, me tre aviona më dorez jam unë, s'kam mata katë. unë një Sa luan je do ti, o, të quaj, Laqan? sa. A tim? Sa jedi? Tre aviona më dorez. Tre ndërez mirë që nga bashkë. Po pinjoll, e këtu si ja u qiva rob që ty ne e lash e lash e lash këtë Olsin pa followersa. Qi më rob, kush sha qi motër, qi du followers ata ato që shaj. Ikni u qifsha fisin i Mos qifsha. ofendoni më Po, Pinjoll, e këtu Pinjoll. Ja jam jam bashkë. kalamore Sam, rob të shtëpisë janë fëmijë o burr. Nuk shajnë burrat o Sam. Nuk Po, Pinjoll, shajnë o po, Sam, po, pra, po, për mos zotin let e me madh o lexu. Sam, nuk le rob pa taku o Cuna, vllai, Brazil njoni e s'ka cuna. dalë. burr. Ol, se di qa respekti kam, o, për pa Ai- shallahun e madh burr. O Lungu, Për a i zotin. këtë ato sekretareshet e mia jo? Jo, di gjë unë. Ço lokacioni, ço lokacionin. Unë e kam, jam në Boca Cabana, Copacabana. Po, pjeci. Ja, Copacabana. Prit, ja. Po lozim basketbol, ja. Po i gjenë edhe ty do vene vdekta. Po ku do shkoj ai i shkreti? Ka bishiklo. Po Sem, Ah, a ta themi diçka është, po. që tre pishin e ke sigurt aty për me herë, vlla, se më ke respektuja dy tre herë, dhe si arrej dhe sa s'des, po. Po, Edhe vlla, i, vic- qa quhet e tjetra, vlla. Repost. Vish Po, nëse do marrë dalë- i shok nesër me më karikuar, so, po s'ka pse të ngela atri për zotin, po. Nigol, nëse dalin Ta 4 them cop, më vdek nona, ta them cop, ose. Që ato plotësone për herë tre. Ha? Ato tre treshi thot mi dhe i plotësu mirë dhe. Plotësomi një lulet për herë tre se Loja është nesër në Ja, ta në them tre, po, Po, mos ta qesh themi që nesër, qyre, mo. tre pikë. Po nëntë olc? Për zotin i them drejtë, bu. Shife, Po deshe me mi kariku, më karikoja 1 milion se vi i gjuj, më rëp. une, une vetëm një gjatë Ka unë jam qenë numri fan. mi karikoti, mu. Une nuk, përveç Se që, njohin adresën. përveç që e kom publiku, përveç që e kom publiku që kom loj, nuk kom marrë njeri gjallë në telefon. Po s'ke nevojë ti me marrë njeri më se si lujtë. Po dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj diskursin tim. Njerëzit thonë që unë e kom gjujt në shtetet huaja, kom gjujt edhe të shqiptar, por unë e kom gjujt apet më shumë të shqiptar se sa të huaj. S'bëhet fare. Jam i bindur 100% që nesër njerëz të huaj, njerëz të huaj, Dale la playa. edhe ata që nuk ju kom gjujt kurr, kanë me ardh edhe kanë me jau qit marret shqiptarëve. Aman, ta themi gjë Semi. Për zotin do ke shumë shqiptar kundër. Për zotin, për këtë notë. Jeti ke. Po di tjerë, burr. Ja ta S'ka ja shans. punën, ma e men. Nuk ka shans. Okej. Do vinë me adresë efekt, o peqit. Nuk ka Po më shans. gjërë këtë budallaos. Shife, o Po ti më gjërë ti këtë budallati, timi, është. dëgjoj sa më diçka timi. Mirë. Unë për shembull, unë për shembull i kam diku një 250 persona Nëse i ka që, majtë. që e hajnë veten, e hajnë veten Unë thot mirë. bashkë me mu, e hajnë veten për me mi bo tatuazhet që shika mafia. E di. Bueno, Mafia i ka tatuazhet e vlla, ky e ka tatuazhin më të mirë, e hajnë veten, thojnë qysh pja bo, i bo në tatuazhin sikur mafia, u kupton? E kuptoj. Nuk thojnë shqyqyrë si i ka bo mafia tatuazhet, e na rujt zoti mafien me tatuazhe, po këta thojnë qysh me bo, mi a bo, mi bo tatuazhet më të mira se të mafias. Me fjalë, se me kon me vepra të shqia none, po me fjalë vlla. E di atë unë, bu po vinë. Po co Ja, thot ma e mirë. men. nëse- Sikur ky ky që erdh, ky ky mas grilave që rrin ky, Pas grilave. dhe bluz bardh. Po Fatmir, e mirë. Që di, që di që s'ja pas kanë fik dritat sonte. Veç Aman, parë në o gjumë. Sem, ata bëj dhe i pyetje U tjetër. ka fake, ky, o, o ty, A- Olc, a- a Olc, zhurmë se si madhe, u ka fake. Fake, Në gjo, Sem. A e ke, a e ke loj për qef, a loj serioze, so? E, është lojë serioze edhe unë unë jam A të s'ka adrenalin, jo, kaq deshka. Unë jam pas të e ka bo me një adrenalin qëllim. nesër. Ajo që më intereson mu nesër, do të shifni, tash jemi 1600 vetë, nesër do të shifni për 1100 k. E di, atë qa doja me ta thonë për zotin. Ajo mu më intereson nesër, me hyp 100 k-in që e vinë e këshyrin lojën teme. Hypi as 5 s'ka rëndësi që s'ka më intereson. Dhe, dhe TikToker univerzë që e kem dënimin, ja gjuj para lojës. në makina. Se më kapi merri, Unë se besoj, edhe s- o Sam, edhe nuk kom, ti ti do Qa kesh është, është i shumë ujë support. ajo? Po Sem? Po, është brazilian për jeton në Amerikë. po e di ku është e fortë aty, e Për di ku momentin e ka vendin e parë në Amerikë. Do me bo memen e fuqishëm ti. Lojën e fundit që ka bo, ja kanë gjujt 50 milion të pasta këta. Që nga i fortë edhe jo, shok. 50 milion pa erë, pa doreza, pa kështu. Po, Për zotin që nga i fortë jo, shok. 51 në të vërtetë. Qa thu mër la qona i bëjmë ne 30 kë mër vlla. Ku hyn kam puna ato 30 kë Po mirë pra 30 kë, po 30 kë, 3 gur gur bëhet kala. 30 punë, 30 E di me di po e gas bëj Po vlla, ka, ka 3, 3 nivele 50 ai. Po i dëgjoj vetes me Ai adresat veta. nuk më ka zgjedh mu kot. Ai 3 nivele 50, unë 3 nivele 50, do me matë vetën. Hajde matë. Po si si të ka zgjedh Po vendi? vet lohen E ka Ai zgjedhë ka- të se ai- kush më i forti vëlla ai e ka ka parë në kërku. renditje. Ka kërku lojë me ty ai gjatë, që ka përgatit pra. ai. Po pra është në spece jo shoh. Po me Kë do janë se zgjedhë, do zgjedhë mua që pis bira E Stella ka, e në tonë. ka emrin El Malo, tash, tash e qes këtu. Po, po e pash, e pash, është i fort ai. po. Që janë anën i fortë e i butë. Pa le tu ardha ai tu pa këtu thot ai pas ka bo Sami grupin, thot këta do më rrifka. Po. Që janë anën. E, ku po, ku ka rrugë. Sa e dumën e pas ka sjell dumën Po këtu po gjithë më ime në shef nivelin. Grabit Brazili. Ja, çuna jemi ke plazhi. Po, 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 ta kari ty, Mal. po ta kari ty për lojën teme ti jetë e plazhi, bravo. Jo, jo, Semi, koha i tregon gjërat njerëzit, mos flasim para koha, të lutem. Ani, ani. Shiveni pa lojën o vllai. Shika dhe me kollitje me 10 unë O vesh. Semi, o Semi, Oh. thot një fjalë e urtë nga zonat e mia, nga ferre e vogël deri lepur i madh. Po, Klevis, a ma përkthen që ka tha? Nga ferre Ferre e vogël dhe lepri i madh, do të thënë që Ma fe e vogël dhe lepër i madh, me thënë që duhen duhen eh, fakte, duhen kollitje, jo me llafe thot. Njëni O për pyet, vlla, nga njëni për ferre e pyet, vogël, nga ferra e vogël deri lepur i madh. njëni për pyet sa sa lek duhen për me çu nivelin, me çu nivelin 50. Duhen për afërsisht 1 milion. Nëse po e qëtë pyetje. Po Sa problemi duhen? është, problemi është se unë li- nivelin 50 që ti ja kanë që jam të folë që tash me juve, e kom çu 50 një 10 herë. Ka për tre javë që u bën kjo i pari. Ja ka një Herën e parë, herën e parë kur e kom çu prej 0 deri në 50, ka, e kom çu për 18 ditë. Po pra, po kjo është i pari account jot. Edhe asnjëherë se kom mush me, vi- me VPN, që që thojnë atina? Po, po. Ta ka likuar telefoni, Semi. Shumë e ka. Tomorrow the match is uh, 9 p.m. European time. 11 May, 1 milion follow. 2 p.m. Sa hyn pun follow nesër, më shoh. për vë. USA. Nesër du një orë e gjysmë marru giftë. më shoh. Për lojën e fundit ky. Si s'na i dha më rolë ato paktën të kishim shit ato vlla, i kishim E, në do ti, ti Besart Neziri, po qa fitimi, jo, ne, nëse, çka tha, po çfarë fitimi ke nëse ke gjujt 1 milion? Unë s'më gjujt 1 milion, po më gjujt vetëm. A, o, Adrenalin o shoh, Një, adrenalin. një, bi- jo, nuk është adrenalina, o ti, Lucian. E, një fjalë popullore është, thojnë, çka të mjell e korr. S'di a thash mirë. Po, po. Sa të mbjellësh do korrësh. Jotja Po. s'ka për të kura. Një biznesmen, një biznesmen nëse investon në marketing, nëse investon në marketing, ka dobi nga ajo që ka bërë investimin. Unë pja u tregoj vetëm një rast, unë kam marrë 3 milion, 3 milion e 500 mijë euro, vetëm që ja kom bo një reklam një çunit që mirret me parfume, që i ka shit 5 milion cop në Rusi. Për zotin. Po, unë i thash Kaciani do të vi do ta bëj një reklam gratis me me 2-3 televizione për garazhin, e kupton. O Unë vlla, kam po një ofertë. qesh më se thot Kam një ofertë tjetër që tash 5 milion euro vetëm me qëndru gjysore me bo video dhe një deklarat me dhënë. ky merr kanë krah tjetër tha se do i morën nga TikToku ato lekë se ne jena. Jo, me çfarë TikTok. Prandaj pra thash, u që ke investu gabimisht. Vllai, po ti e ke pa kur futet Sami. Unë kom investu, kom investu në Ja, po gjonat e tu në nuk i dim ato TikTok. tjerat ne osën. Prandaj më ka. Kom investu në TikTok për këtë shokun tim që e kom bërë këtu këtë me bluz të bardhë. Ha. Ke nëse kur të hap kjo atë platformën që të dash me hap, unë ja bi. 1 milion, 2 milion njerëz aty në platformë dhe u kry muhabet edhe i thon tash. Atë e di vlla se i ke gjithë i ke për vete ti o shok, me thënë drejtësën. Ka. Po si s'na i dhe ato ekrat me orë si më vlla, ti kishim shit, i kishim këtë gifte, rëp, qereko. A, të ta? Ha, më orë, se Na, na prishi punë mafia për peqinci edhe vetë s'mo rëgjë. Po, më pra, me të dhënë edhe qëto që i kam, edhe qëto grila që i kam mbrapa koke. Qajnë ato, Flori, ose? Një, një, mjafton. Tek shufër, sa lekë është tek shufër, ja, ara se s'mjafton. Plot ato, nuk jam bosh. A? Jam plot ato, nuk jam bosh na brënda. Ku është ky krevati, vllai? Ku është ky krevati? Ku është ky krevati? Që po ta thom, po ta thom me rrotulla nëse ja qëllon bravo të qoftë. Mbana i shufër të paktën. Ky krevati gjindet aty ku ebrejt kanë deponu me tonelata ari. Ja, robt, or shok, si jena zot me blej kërvat me or shok, ky në Flori. Ne tu flet akoma në dyshek me susa. Ku E është? pjeli son. Në Zvicër thot një unë. Po në Zvicër pra. A e shef o çuna, duhet me punu me men o çuna, o rinia juj. Në Zvicër. Punoni me men o shok. Është unë Punoni me men o vlla. Unë s'do shkoj me vjedh më në Francë. Duhet me ngju semin, jo timin e Po në ditit. o Zvicër, shok. o laçar, në Zvicër duhet të jesh shumë kështu e bërë. Ja, në Zvicër s'vjedh njeri. Po jo ore. Kai që vjedh në Zvicër rrin në Zvicër. Ja dhojnë vizën pse me njëherë. Po pra, po se kanë vjedh pak laçont atje, kanë shket venin. Ha, a di kush vjedh këtu? Ja është Aina Gjoka. Ah. A vjedh Ina Gjoka, pera? Si tha Ina Gjoka Semit, e ma me nojca. Tha, hajde këtu, sa do gatuj për ty, do bëj për ty. Po mirë, s'ka në gjë. O, zoti mom. Durim Gango. Rri këtu Durim Gango, mos lëviz. Si po i, si ku po i kërkon dhe Semi Dubajt vend punë, vlla. Në jetën lungo, të ka ardhë dita o lungo. O, o mafia, tani një pyetje kam, flas pak Ej, unë vlla, Veç pak, veç pak, veç pak. Shife, Mua, shife sa, tani- sa koment i mirë është ky. Superman, Superman që do të jetë një njeri që fluturon, Jo, më nuk pi më, o, bro. do të vllaj për Mafia! 5 milion euro se Ecë, po i xhiron e botës në kam. Po ti fluturo Superman, mos e bën kam. Maro punë shpejt e shpejt. O, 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 si ta them një gjë edhe një minutë. O, vlla. Thua lungo rob të Semi, vonove. na fale Semi. Pse thoni gjithë ju të ka ardhë dita? Dita ime, o mafia, pse, si më shikon mua ti? Shikoj që suratin, si të dukem mua? Po pse thua të ka ardhë dita? Ti E kam s'më njeh lënë, mua. vlla, e kam lënë. Dita ime Kam ka ardhë si se pasur kam mua. lindur, vlla. Po s'ta thash Tha për Semi ti. nuk bë mirë, tha. Le, Jo, po tha. nuk shkon kjo mafia të ka ardhë dita, pse vlla? Unë s'them do ty të ka ardhë dita, vlla, se unë nuk të njoh dhe nuk gjykoj, vlla. Ja prit. Në qoftë se unë Po. bëj jetën tënde, ti të ma thuash unë e marr për kompliment, Po o jo vlla. të ka ardhë dita, do të thuash kështu, lungo të rujt Zoti për jetën që bën. Ore, Ka të ardhë ardhë dita i dita, thuhet, ore. o mafia, të ka ardhë dita i thuhet një që shet kanaça, Jo, jo, një që Lungo. punon roje toke, a, Ka njerëz roje që se kanë stalla, mundësinë, o vlla. edhe Po, vete Lungo. aty ku është, po kupton vllai. Lungo, Lungo. Po, po. Dëgjo Klena, jeta është shumë e bukur, po dëgjo, dëgjo, dëgjo ta thet Semi një fjalë. Fal se s'ka valeç. Shumë njerëz këtu, shumë njerëz këtu nuk ja u kap logjika pse une rri në TikTok dhe pse une rri me çdo lloj njeriu në TikTok. Po, po, e sakt. Mbajeni në mend, mbajeni në mend çto fjalë të mia se unë jam po më thojnë 66, 76, 80, që janë unë. Fjalët e tuaja janë për 150 ku me jetu, po kujdes, kujdes mbajeni në mend që gjë që po ju them. Nëse ti, nëse ti si person i përshtatesh çdo niveli të personave tjerë, ti ki me arrit diçka në jetën tënde. Bravo, kështu jam Po dhe s'ju unë, kështu e mendoj dhe përshtate, unë. po s'ju përshtate njerëz. Shife, kur kam qenë, kur kam qenë në universitet, e kem pas një profesor që na thojke, dëgjoni thojke. Ju kini me përfundu universitetin, kini me diplomu, kini mu bo edhe inxhinier, por nëse nuk arrini që të punoni me grup njerëzve, kurrë asnjë vlerë s'kini me pas në jetë. Ah, jo do na shfrytëzu, a? Ajo Edhe unë se Ajo kuptojsha, fare. valla, unë se kuptojsha. Edhe një herë Renalda thash, o profesor, thash, çka do me thonë me këtë fjalë nëse ti si arrin me punu me i grup njerëzish. Edhe ai më tha, dëgjo. Grup njerëzish do me thonë, kur të ulesh me punu me një njeri me dy është tjetër, kur punojsh me 20 njerëz që kanë mentalitet ndryshëm, që kanë probleme të ndryshme, që kanë ide të ndryshme, që kanë e, si me të thonë, vinë prej një familje të varfër, prej një familje të pasun, do me thonë shumë lloj njerëz, ti kur kushi nuk je njerë. Po i arrite me të gjithë ata me qëndru, me punu bashk, atëherë je dikushi. Unë nuk bëj dallime mes Lungës që është në Brazil e mes La, Klevisit e Lacianit që me thoj e boni atë garazhin, inshallah ja, ja prin Zotit marën, e me timin që mirët me bëllëshira në për Londër, e me peqinsin. Po, po ti, ti, ti mi hup kohë me, me, do, me do njerëz, o vlla, unë e di. Qa me bo më sa me bu, qa me bo, a mi pi menim. E me mafjen, e me Olsin. Po s'mi me nejt, edhe me këtë, edhe me këtë, këtë burgosin këtu që rrin tu na ndëgjue, nuk e dhe gjysë fjale, se ja kanë fik dritat këtina. Është i çuna, unë do t'i kthej dhe unë se mos rrim kështu si mumje se njerëzit kujtojnë se na kena frikë kur fol themi, njerëzit kujtojnë se ne. Jo më vlla, nuk ka punë frikë, o shok, kur Pa flas të unë, tim, ata më re muhabetin Ka si këshill. Okej. Ata më re muhabetin e burr. Ja, Lucian, mos jena në konak, në konak të ulësit, për pesë ulësi me fol, se na kishë fol. Po të se ata më re Jemi konak muhabetin. këta të sot, i konak Ata unë më si re jo. muhabetin si nisa po të hap derën e të hikur në pa horë buk hiq. Jo, ha, ha, Kthe ha, përgjigjen, ja kthe përgjigjen njerëzit i tham se unë Jo me fol Semi, po me fol një tjetër që na dy vjet më i madh se unë, unë e ngjej me respekt, se pash në dy komente që më ofendur mua drejt për drejt. Edhe Semi është njeri transparent që njerëzit që i kanë arrit sa Semi nuk ta pshurrin kamën. Jo, rob, tu je tu fol tamam, o I Laçan. bravo i qoftë. Po ja kthej përgjigjen e zorragjive. Rob, mu pam njofte, pam dit, mi ka gjujtja dy ti tre tiktokër, Gjen më s'ka Skuti zu ti drejt. kanë rob të shtëpisë me respekt Ti gjithë Tre s'ka tiktoker lidhje, s'ka lidhje 1500 euro. TikTokat. Casa Jo, ti Jo të ka zë drejtë se s'mi ka gjujt shok të vlla që kam ongër kam time, të ka zu drejtë, rob, jo me bë gjujtë. Timi, e, nuk është, nuk është leku Po që të bën, respekt kjo vllai, po kjo nuk është respekt, leku unë e që të qyt bën respekt njeri. edhe se. S'kena Nuk fol është leku për që të vlla, bën njeri. ba, shitën rob. kena në i shok për bashkët, a ku ta di unë o shoku im. Po e kupto, kjo respekt o vlla. Me fër, unë fus veten time, vlla nuk fus njëri tjetër. Kam net me çuna, kam prit nga tjerët, ma kam bo këtë respekt o vlla. Unë sa harroj me të kallzu drejt rob. Ndoshta mi ke gjujt, mi ke gjujt ndoshta s'kam pas kokër leku më xhep o vlla, mi ke hap syt, a kupto ti, me fol realitetin ose mi. Kallzoj drejt rob të shtëpisë. O çuna, Ndoshta s'kam pas ta nevojë them për dhe unë to. diçka vlla. Hajde se s'ke Ja sa ta folur. marroj unë lungo, i sekond. Ose fol, fol, fol var. Unë mendoj e çuna, në qoftë se Semi i gjuan të gjithëve, s'do të thotë që u ka hapur syt, po e ka bërë se e ka ndier. Njeriu syt i hap vet dhe nuk ja hap njeri syt njeriu. Ndryshon punë e respektit që Semi respekton ty apo mua, po çdo njeri ka rrugën e tij në jetë dhe unë për veten time e çuna falni që e them, nuk i servilosem kujt, nuk i ulem kujt, po i them falemderit për respektin që më ka bërë mua. Kështu që ne u them që njeriu e ngre vetë veten, pastaj vlerësohet nga njerëzit. Edhe Semi shikon dhe vlerëson. Jo të gjujti se pasi gjunom në autobuzë lungo, me thonë drejt. Po, Ngoja, ty Njerëz, t'ja bëj një pyetje juve që jeni prezent këtu. këtu. Mirë, mo. jo juve, o vlla, Unë- s'u pyes juve unë. O Lungo, Lungo. Mm. U flas edhe unë pak se s'kom fol hiç sonte. Po, më fal, po. Ja, bëj një pyetje juve që jeni këtu, po edhe publikut. A e dini çka do me thonë fjala evlia? Po Fatmiri është Evlio. Rrejor ti mërë se s'pyt aty. Jo, ti si, ne që jena këtu. A di çka do me thonë me qenë evlia? Çfarë do të thotë evlia? Po thua evlia. Po dhe unë jam evlia ose. Te musliman, muslimant, të besim, besimtar musliman, evlia është një person. Një, njeri i dashun te Zoti. Po, njeri i dashun te Zoti, edhe njeri që e, ja kap, ja kap, domethonë, truri, shumë gjana pa dashje. Gjindet aty, ku s'e pret kurkush. Unë po ju bëj, po ju bëj ben çka doni, që 90% të rasteve që unë kom ardhë te live-i ku ka pas kufondi, ku ka pas njerëz të folë për ndihma, kanë kanë më ka ndodhë që kam qenë edhe një takim pune, në karantinë më shokër bu. Kam qenë edhe një takim pune, kom dalë me pi.